كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريم يتكون الله كريو ستجد شكايا صلوات يدى السلام يسوفش من تدرقوا عدو محمد عليه السلام من بي شوكت التي ذا من بي جيت وطاب تيرت ايتسي موضن التي دي مديتن تركي كوهة فوندت janë bërë diskutime të shumta mbi duhanin, se a është i ndaluar apo është diçka e papëlqyeshme. Atëherë, si gjykon shariati islam ndaj duhanit, ndaj pirjes së duhanit, dhe kush janë argumentet për një gjykim të tillë? Në fakt, pirje duhanit është haram, sepse duhani është një lëndë e dëmshme, e cila shkakton dëme të mëdha për shëndetin e njeriut. Dhe jo vetëm për shëndetin e duhanpirësit, por edhe për shëndetin e personave të cilët shoqërohen me të. Edhe për shëndetin e personave të cilët kuvendojnë me të. Edhe për shëndetin e pjesëtarëve të familjes së tij, se zakonisht duhanpirësit konsumojnë duhanin edhe në familjet e tyre. Për shëndetin e fëmijëve, sidomos kur duhanpirëse është nëna, ajo dëmton fëmijën e saj qoftë edhe në mitrën e saj, sipas të dhënave mjekësore të cilat janë tashmë të padiskutueshme. Pra dëmi i duhanit është në shumë plane, është në shumë drejtime. Shkakton dëm shëndetësor, shkakton dëm ekonomik, shkakton dëm për të tjerët. Faktikisht në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ndodhej duhani, dhe për këtë arsye nuk kemi ndonjë tekst specifik mbi ndalimin e duhanit. Vetëm se kjo nuk do të thotë që duhani nuk është ndaluar, sepse shariati, nëse diçka është ndaluar, e ndalon atë ose tekstualisht, duke përmendur emrin e saj tekstualisht dhe efektet e saj të dëmshme, ose duke dhënë baza të cilat përfshin çdo gjë të dëmshme që mund të zbulohet a mund të shfaqet deri në ditën e gjykimit. Duhani është shfaqur para disa shekujsh dhe nuk ndodhi në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në shekujt e fundit, në brezat e fundit, duhani është përhapur tej mase dhe janë zbuluar dhe dëmet e tij, është faktuar gjithçka, kështu që të gjitha argumentet të cilat ndalojnë gjërat e dëmshme përfshin edhe ndalimin e duhanit. Dhe po përmend disa argumente. Allahu i lartësuar thot në Kur'an për të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Allahu i lartësuar e dërgoi Muhammedin alayhi salatu wassalam për t'u lejuar atyre, yuhillu lahum at-tayyibat, për t'u lejuar atyre gjërat e këndshme dhe për t'u ndaluar atyre gjërat e dëmshme. Kështu që Muhamedi alayhisalatu wassalam e ka ndaluar çdo gjë të dëmshme. E ka ndaluar çdo gjë e keqe. Edhe nëse ajo nuk është përmendur me emrin e saj në tekstet e shariatit, përderisa ajo është e dëmshme, përfshihet në ndalimin e saj, sepse ky rregull dëshmon se çdo gjë që është e dëmshme është e ndaluar, është haram. Allahu subhanahu wa ta'ala thot gjithashtu në Kur'an: "Wa la tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwan ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura." Mos shpenzo tepër, mos e shpërdoro pasurinë, sepse shpërdoruesit e pasurisë janë vëllezër të shejtanëve. Dhe shejtani është një mohues i madh i Allahut të lartësuar. Në këtë ajet Allahu i lartësuar e ka ndaluar shpërdorimin e pasurisë. Dhe nuk ka dyshim që konsumimi i duhanit përbën shpërdorim për pasurinë. Ai që konsumon duhan është sikur merr një para dhe i vë zjarrin e dik. Duhani nuk ka kur farë dobije për njeriu. Nuk sjell asnjë farë të mirë për njeriu. Atëherë nuk ka ndonjë dobi për shëndetin e duhanpirësit. Atëherë çfarë përfiton duhanpirësi nga blerja e duhanit dhe konsumimi i tij? Asgjë. Shkatron shëndetin e tij,
dhe shpërdoron dhe pasurinë e tij. Dhe shpërdorimi i pasurisë është i ndaluar sipas këtij ajeti të Kuranit, sepse Zoti thotë mos e shpërdoro pasurinë. Po ashtu Allahu i Lartësuar thotë: "Wala tusrifu innahu la yuhibbu al-musrifin." Mos e teprojnë në shpenzim, sepse Allahu i Lartësuar nuk i do ata të cilët e teprojnë me shpenzime. Allahu nuk i do shpërdoruesit e pasurisë. Pasuria është amanet që ta ka dhënë Allahu i Lartësuar për ta shpenzuar në mënyrë të ligjshme, në mënyrë të lejueshme, me gjëra të këndshme, të ndershme dhe të dobishme, e jo me gjëra të dëmshme. Muhamedi alayhisalam ndër të tjera ka ndaluar dhe shpërdorimin e pasurisë. Në një hadith që e shënon Buhariu në Sahihun e tij, përmendet se Muhamedi alayhisalam e ka quajtur të ndaluar shpërdorimin e pasurisë, wa idha'atul mal, dhe shpërdorimin e pasurisë. Dihet që duhani përmban erë të keqe. Duhan pirësit i vjen erë e keqe, për cilës lëndohen njerëzit. Dhe sidomos kur falet me njerëzit në xhami. Dhe nga ana tjetër dihet që Muhamedi a.s. u ka dhënë urdhër atyre të cilve han hudhra ose qep që të rrinë në shtëpijat e tyre dhe të mos vinë në xhami. Që do të thotë se është ndaluar të hash hurdhër ose qep kur do të qohesh për të falë namaz apo kur ke për të shkuar në xhami, në qoftë se do të kesh erën e hudhrës ose të qepës ndërkohë që ti falë namaz në xhami. Se një gjë e tillë lëndon me lajket, se me lajket, si kur se përmendet në një hadith Muhammed a.s. lëndohen nga ajo gjë që lëndohen dhe bita Ademit. Dhe kjo lëndon dhe namaz falësit, të cilët do t'jenë për brik t'i personit që kanë grën hudhra ose qep. Era e duhanit është akoma më e rëndë, është edhe më lënduese se sa era e hudhrës dhe e qepës. Atëherë, ç'mund të themi për ata personat të cilët konsumojnë duhanin edhe pastoj shkojnë edhe falen xhami për bri vlezërve musliman? A nuk lëndojnë ata me lajket? A nuk lëndojnë ata vlezërit musliman të cilët falen për bri tyre? Po si jo. Kështu që edhe në këtë kuptim, konsumimi i duhanit është i ndaluar, sepse përmban erë të keqe, erë që dëmton, lëndon me lajket, lëndon dhe vëllezërit musliman të cilët ndodhen pranë këtij vëllaji. Dhe po të bëjmë një krahasim mes duhanit, qepës dhe hudhrës, do të konstatojmë se edhe pse qepa dhe hudhra kur hahen të japin erë të keqe, të rëndojnë erën e gojës, ato kanë shumë dobi për trupin e njerëzit, nuk shkaktojnë dëm për trupin e njerëzit. Ndërsa në kontrast të plot me to, duhani është shumë i dëmshëm për shëndetin e njeriut. Është i dëmshëm dhe për të tjerët. Tymi i duhanit është i dëmshëm për shëndetin e njeriut, është i dëmshëm edhe për të tjerët. Allahu i Lartësuar thot në Kur'an: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Mos i hidhni vetët tuaja në shkatrim. Mos i çoni vetët tuaja drejt shkatrimit. Duhan pirësi në mënyrë graduale e qon vetën e ti drejt shkatrimi, sepse duhani shkakton smundje të ndryshme. Dihet që duhani përmban disa substanca helmuese. Nuk është vetëm një substancë helmuese, por janë disa të tilla. Nuk është vetëm nikotina, si ku se mendojnë shumë njerëz, e cila është dëmshme dhe është helmuese, por ka disa substanca helmuese, të cilat shkaktojnë probleme në organet e trupit të njerëzit. Shkaktojnë probleme tek dora. Sipas të dhënave mjekësore të kohëve të fundit, tek dora e duhan pirësit, tek gështritë e tij, tek mozat e gështrive të tij, tek goja e tij, tek buzët e tij, tek gjuha e tij, tek dhëmbët e tij, shkakton në organe frymarrjes, dhe në të gjitha pjesët e tjera të trupit. Duhani shkakton shumë dëm në trupin e njeriu, në organizmin e tij, sepse përmban disa lëndë të cilat janë helmuese, janë shumë të dëmshme. Dhe në këtë mënyrë duhani e çon njeriu gradualisht drejt shkatrimit.
Natyrisht çdo njeri ka për të vdekur me caktimin e Allahut të lartësuar. Por ka mundësi të madhe që duhani të jetë një shkak, një sebeb që sjell vdekjen e njeriu. Dhe në këtë mënyrë ky njeri e ka çuar veten gradualisht drejt vetvrasjes, drejt shkatrimit. Njeriu duhet ta mbrojë shëndetin, ta mbrojë organizmin e tij, sepse organizmi është një mirësi që na ka dhënë Allahu i lartësuar. I mençuri e ruan shëndetin e tij për t'i bërë ibadet Allahut. E ruan kuvetin e tij për t'i kushtuar sa më shumë Allahut të lartësuar. Atëherë ç'mund të themi për duhan pirësit, të cilët në vend që të ruajnë shëndetin, çojnë veten në shkatrim, duke shkaktuar përmes duhanit sëmundje të ndryshme në trupin e tij. Ajsa disa kanë thënë, kanë thënë se duhani mund të shkaktojë deri në 100 sëmundje në trupin e njeriu. Dhe numri i vdekjeve për shkak të duhanit është në rritje e sipër, sipas të dhënave të organizatave të ndryshme ndërkombëtare, jo vetëm organizatave të muslimanëve, por edhe organizatat e jo muslimanëve tashmë ngrenë më të madhe shqetësimin që shkakton duhani, dëmet të mëdha të cilat i shkakton duhani. Allahu i lartësuar thot gjithashtu në Kur'an: "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Mos vrisni vetë tuaja, sepse Allahu i lartësuar është i mëshirshëm me ju. Duhan pirësi mund të çojë veten e tij drejt vrasjes. Sepse duhani shkakton, mund shkaktoj kancerin, mund shkaktoj smundje të tjera vdekje pronëse. Dhe gradualisht e çon veten e tij drejt vrasjes. Duhani përmban lëndë helmuese. Dhe ne e dim shumë mirë hadithën e Muhamedit a.s. në të cilin thot: kush pi helm dhe vdes, vret vetën e ti duke pir helm, a i do të pi helmin në zjarë në gjehenemit si dënim për vetvrasin që ka bërë. Hadithi është i vërtetë.